Prindëritën zënësve Maqedonas të cilët ndjekin mësimin në shkollën filore Todor Janev në Qashk, edhe më tej vazhdojnë bllokimin e mësimit në këtë shkollë. Ata këmbëngulin se drejtoresha e shkollës ka hapur paralelën shipe, duke mos respektuar statutin shkollor. Siç njofton ministri i arsimit Jeton Shaqiri, ata dje në takim me të kanë kërkuar që ata nxënës të mësojnë në fshatin Slivnik që ndodhet rreth 11 km larg Qashkës. Këtë ministri nuk e pranon. Pika e fundit e tyre ishte që në qoftë se dëshirojnë fëmijët të vazhdojnë në gjuhën shqipe, në gjuhën e tyre, duhet të vazhdojnë në fshatin Slivnik, i cili është në komunën e Velizit. Dhe unë nuk pranoj asnjë lloj kërkese. Përderisa ajo e cila është e drejtë kushtetuese e gjithë secilit, e garantuar në atë shkollë. Dua të apeloj të gjithë qytetarët e vendit që atë gjë nuk mundet, ato fëmijë nuk janë as me subjekte politike, nuk din as për subjektet politike, nuk din as për partitë politike, nuk din as për zgjedhjet parlamentare, nuk din as për zgjedhjet lokale, që dikush të ndaloj të drejtën e tyre kushtetuese për të mësuar në gjuhën shqipe. Drejtori i Inspektoratit të Arsimit Halit Ferati dyshon se këto protesta organizohen nga kryetari i komunës së Qashkës, sepse siç thot, në krye të protestave qëndron shoferi i tij Negovan Nikolić. Pasi që aty protestojnë njerëz të cilët janë nëpër organet e komunës. Edhe lind dilema që edhe shumë herit e tham se këtu ka të bëjë që kryetari i komunës është ndër organizatorët të gjithë bllokimit procesit. Edhe njerëzit përfaqësues të subjektit politik vendoro. Gjysmën e këtyre protestuesve njoh me emra dhe mbiemra. Personi i fjalë është Negovan Nikolić, është shoferi i kryetarit të komunës. Ndër ka bërë kë? Organizatorët e protestës dhe bllokimit paralelës. Sipas Feratit, këta protestues kanë mbajtur takime të fshehta në manastirin e Qashkës, ndërsa një pjesë e tyre punojnë edhe në komunë. Nga ana tjetër, kryetari i komunës së Qashkës, Goran Stojanovski, i mohon deklaratat e Feratit. Ai për televizionin 21 thotë se personalisht është pro hapjes paralelës shipe, mirë po në përputhje me ligjin. Jo, si mundet një gjë e tillë? Kjo është jashtë mendjes së shëndosh. As unë e as komuna. Sinqerisht, unë më së shumë t'i dua të zgjithet problemi, mirë po si pas ligjit. Negovan Nikolić nuk është shoferim. Shoferi vetëm në komunë është Sashko Tanevski. Për ndryshe i gjithë problemi dhe arsyeja protestave është pse paralelja shqipe është hapur duke mos e pyetur këshillin e prindërve. Ministri Shaqiri bën thirrje që statuti i shkollës të harmonizohet me ligjet që dalin nga kushtetuta.